Shikues të nderuar me mbrëma. Secili nga ne kemi emra. Apo në të shumë të në rastave, kur ndjejmë nevojën për të shfrytzuar një objekt, bëjmë emrim, atë e emrojmë. Për shembull, bashkimi i shkronjave i L-s, A-s, P-s dhe S-s, shënjën një objekt i cili është i drunjtë, mundësisht, dhe me shtypin e tia e kryon një trajektore që ne e quajmë laps. Po i njëti objekt në gjutë ndryshme, për shembull në gjuhën angleze quhet pen, në gjuhën arabe quhet kalem, në gjuhën turke po ashtu. Në gjutë ndryshme ka stipulime apo emrime të ndryshme, por që të gjitha këto gjuhë atë i referohen një objekti të caktuar. Në të shumëtën e rasteve, botën tonë ne e ndërtojmë përmes këtyre shenjave. Apo, si që mund të shprehem edhe ndryshe, se cilin nga ne përfaqësohemi ose përfaqësohemi përmes një shenje. Maherë përmenda emrin, por shumë nga ne përfaqësohemi me logon e klubit të cilit ne e dëshirojmë. Është një simbolik, themi e klubit Manchester United, dhe përmes asaj shenje, apo ne të gjithë jemi përmblidhemi tek ajo shenjë, sepse jemi fans të ati klubi. Shenjat, po ashtu, janë, si temi, hapsira ku ne i ngërthejmë brenda dhe ide tona, mendimet, kuptimet, konceptet. Ne rastismi që këtë emision e zhvillojmë një televizion që quhet Shenja, apo një revist tjetër që botohet në Maqedoni me pikërisht me po këtë emër shenjat. Këtë emision do t'ja dedikojmë çështjes së shenjave, për më tepër shkencës e cila merret me studimin e shenjave, siç është semiotika. Kuadrët të shkencës së semiotikës nënrenditen edhe shkencat të tjera, subordinohen edhe disiplinat të tjera, siç është semiologjia, është simbolizmi, është analogia, metafora dhe disiplina apo procesualitetet të tjera që kanë të bëjnë me këtë temë. Për të diskutuar më tepër për këtë temë dhe për të sqaruar njohje njerëzore e cila ndërtohet mbi një kompleks semiotik, unë sonte kam ftuar në studio një mysafir shumë të respektuar, një mysafir shumë eminent i cili ndoshta pak njihet në trojet tona, por që me punimet e tij ai ka arritur të depërtoj edhe në majat e shkencave apo të atyre institucioneve ku diskutohet dhe shqellohen çështjet semiotike. Në studio kam profesorin Bujar Hoxha. Profesor, mirë se na erdhët. Mirë se jemi gjeta. Ju falenderoj shumë për ftesën. Ju falenderoj për emisionet e mrekullueshme të cilat i kam ndjekur. Këtij shteti dhe këtij rajoni përfundimisht i nevojitën emisionet të këtila, jo vetëm sa për të larguar nga aktualitetet të cilat të ndjekim non-stop në për mas mediumet edhe në për lajmet, por edhe për atë për të treguar se edhe një pjesë e vogël, nëse mund të themi ashtu, e Ballkanit, mund të frymoj me një terminologji, nëse mund të themi shkencore, apo të jetë njeri i librave që pastaj ndoshta edhe depërton në poret e tjera të jetës që përfundimisht është një hapësirë që nuk ka fund, e cila non-stop zhvillohet, reciklohet dhe në mënyrë permanente ngel për gjithmonë. Dhe them se këto emisione të këtilla, qoftë te televizioni juaj që për shkencën time ka një emër shumë simbolik, shenja, që është elementi kryesor i semiologjisë dhe semiotikës, e them se do të ketë një hapësirë e cila ma të tje, pra do ndoshta do të hapë kureshtjen të kuadrot e reja, do të hapë dëshiren për të lezuar dhe të studiuar, do të hapë dashurin dhe i librit, që unë deri më sot nuk kam parë që dikuj t'i ketë bërkeq, leximi ose dashuria ndaj shkencës dhe librit. Ju falënderit, unë sa po harroa ta prezentoj më gjërësisht profesorin. Profesori Bujar Hoxha është profesor ligjërues universitar në Universitetin e Evropës Juglindore, ka të shkruar 3 libra, po ashtu një numër, kam një listë të numrit të madh botimeve shkencore. Po ashtu profesori është edhe njohës i mirë i Umberto Ecos
dhe teorisë të tij të semiotikës dhe në përgjithësi që ka të bëjë gjithçka që ka të bëjë me Umberto Econ dhe po ashtu kontaktet e tija që i ka pasur me të gjatë rrugëtimit të tij shkencor. Profesor, po fillojmë një pyetje paksa e thjesht, por me që shpjegimi i saj është shumë i zgjeruar. Ç'është semiotika? Shpesh ne krijojmë një lloj sinonimiteti edhe me semiologjinë, edhe pse ajo është një shkencë në nënrënditur e saj, është një sub... Ekziston pra dallimi. Problemi është se ku e ka origjinën, semiologjia apo edhe semiotika. Nëse fillojmë historikisht prej fillimit, pra, daton qysh në shekullin e mesëm, por nuk është njohur me emrin semiologjia apo semiotika. Mos harrojmë se profesor Umberto Eco e ka diplomën mbi Thomas Aquinin, do me thani ishte para se gjithasht filozof. Po ajo që dua të theksoj, është se shumë më vjen mirë që e bëni këtë dallim me semiologjisë dhe semiotikës, sepse në për debate dhe kongrese të mëdha shkencore është akoma aktuale definimi semiotikës. Nëse marrim terminin semiologji, baza është psikologjia dhe shkenca mbi gjuhën. Edhe i pari që e definoj në këtë fushë takonte pikërisht shekullit të 20, në vitin 1916, kur dhe linguistik general, kursit linguistikës së përditshme, në Shqipë ka përkthyer akademik Recep Ismaili, i cili definon si shkencë mbi shenjat. Thotë se semiologjia është, ekziston një shkencë, pra që merret me gjestet, gestikulacionet, sinjalet, dhe unë këtë shkencë thotë do ta quaj semiologji, e që vjen për fjalës së lashtë greke semeion, që do të thotë shenjë, dhe thotë se është pjesë integrale e psikologjisë së përgjithshme dhe psikologjisë sociale. Po ku e kishte qëllimin Saussure? Saussure e kishte qëllimin që semiologjinë ta ngërthej brenda për brenda shkencës mbi gjuhën. Dhe pikërisht është ajo që folët ju në fillim të emisionit. Pra, si do të bëjmë ne që ti ngujtojmë, ti bashkojmë me format standarde të gjuhës, LAPSI, LAPSI, shumë shembullin e mirë e morët, këtu ekzistojnë dy probleme psikologjike të cilat trajtohen. Ajo është faza jonë paraverbale, që ka thënë edhe Jean Piaget, një ndër klasikët e psikologjisë fëminore, 1920, The Psychological Development of the Child, zhvillimi psikologjik i fëmijës, dhe kur ne fitojmë parafyturimin simbolik, ne kemi funksion semiotik, do me thënë bashkojmë formën dhe kuptimin, atër flasim. Dhe këtu del edhe definicionit tjetër i Saussure-it, që gjuha është standard dhe fenomen shoqëror. Pra, prandaj, ne kur flasim që të mirë kuptohemi me njëri tjetrin, pa tjetër duhet të përdorim forma standarde të gjuhës. Po kjo nuk do me thanë se të gjitha nocionet ne që i përdorim nuk rrjedhin për një burimi tjetër. Pra, bashkimi i formës me kuptimin, që në fushën e artit e shpikën formalistët rusë me në krye Viktor Shokolski, është esenca e një funksioni semiotik. Ose me fjalë më të thjeshta, kur ne mund të flasim, të transmetojmë procesuime tona abstrakte të trurit në praktikën e gjuhës standarde, atëre tek ne ekziston funksioni semiotik. Si të shohim pra me dikotomi në atë kohë, me dy kundërthënje të dy fishta është marrë semiotika, e bardha semiologjia më falë, për kundër së të zezës. Semiotika nga ana tjetër, kryesisht ka një preardje filozofike. I pari që ka përmend emrin semeotikës është John Locke, filozofi angles John Locke. Dhe pasardhësi i tij, përfaqësuesi i neopragmatizmit, amerikani Charles Sanders Peirce, disa i thonë Peirce, disa Peirce, definoi në mënyrë eksplicite semiotikën. Semiotika paraqet diçka që përfaqëson diçka. Këtë e përmendët edhe ju. Pra dy funksione ka semiotika. E para që bashkon formën dhe kuptimin, dhe e dyta se ne të gjithë përfaqësojmë diçka në botë. Unë në fakultet jam profesor, në shtëpi jam burë dhe baba. Ju jeni këtu gazetar, në shtëpi jeni baba i bashkëshorti i dikujt. Kjo është teoria e përfaqësimit, që po ashtu është semiotik. Por a do tjetë këj përfaqësim një për kundër një, apo një për kundër pes, është tjetër çështje. Atëherë rezultati i çdo semiologjie dhe semiotike është semantika, shkenca mbi kuptimin. Ne sajojmë kuptimin, por nuk ndryshojmë kuptimin. Pra, pse këto të dyja teza ranë ndesh? E para e punës, për arsye se semiologjinë e shpikën linguistët
e periudhe strukturaliste dhe poststrukturaliste. Ferdinand de Saussure, André Martinet, Edvard Sapir dhe Roman Osipovich Jakobson, i cili për herë të parë pra u futë edhe në fushën e efikasitetit komunikativ të gjuhës. E dyta ishte me preardhje filozofike, ku në vend të gjuhës ishte ikoniciteti, fotografia. Sepse ne diçka shofim, po mund të përfaqësojmë jo ashtu si që është, por edhe në mënyrë imaginare. Sepse përdorim imaginatën tonë për të shpjeguar ca fenomene abstrakte, dhe jo rastisht në gjuhë kemi emra konkret dhe abstrakt, dhe kështu i emërtojmë gjëra. Si pas kuptimit, Jakobsoni thotë të cilin dëshirojmë të japim vetë. Pra, si përfundim, nuk do thotë që të jetë kuptimi eksakt i gjës, po mund të jetë kuptim krejtësisht tjetër, mund të themi se lapsi është aeroplan, atëherë është funksioni tret i Charles Sanders pjesët që përfaqëson të simbolin. Indeksi, ikona, simboli. Tri faza i kishte Pierce-i, e tjera, e tjera. Profesor, ju futët vetëm se në definimin e shenjës, më duket në gjuhën shqipe është përshtatur shumë bukur kjo fjalë. Shenja, shënjim, ne shënjojmë me shenja e tjera. Për shembull, për ta lehtësuar pak edhe kuptimin e kësaj gjëje, le të marrim emrin Gandhi. Gandhi një farë mënyrë është sinonim, është shenjë, le të themi, e qendresës. Kur i them dikujt, a je si Gandhi, je qendrëstar. Ose kur i them dikujt, o Einstein, je bë si Einstein, kemi kuptimin e këmbgulljes, shkencës, arritjes e tjerë. Do të thonë, ne një farë mënyrë krijojmë kuptime. Shenja ju përmendet edhe atë se kuptimin dhe formën, por forma mund t'jetë diçka këtë konkrete e prekshme, po mund t'jetë edhe diçka ideore, kuptimore. Shenja pra, si shtate edhe ju, është shënjus. Një nocioni, mund t'jetë i një kuptimi, po mund t'jetë edhe një ideje. Le të themi demokracia. Shënjusi në fakt është ai që motivon, si pas Saussure. I shënjuari është objekti të cilin e trajtojmë. Motivimi ka baza psikologjike. Do më thonë, shenja mund shënoj edhe ide, edhe kuptime, edhe nocione. Po, sigurisht. Shpesh ndodhë që dy njerës të kuptojnë ndryshe një fjali. Një pohem, mohem, por edhe një piktur. Në realisht e piktura mund të kryoj emocionet të ndryshme, sa mund të ketë efekte kognitive. Një piktura është çështje diskutimi. Ju thatë, ne kryojnë kuptime. Është një pyetje, është edhe hershme dhe ka hershme që mundonë dhe filozofët i përgjigjemi, po cila është masa, cili është kufiri i subjektivitetit tonë, këti kufiri, se ju këshit punuar edhe për kufit, e pashtë nga punimet e juaja, ato boundaries që ju i përmendni, për të krijuar, sa ne mund t'i lejojmë subjektit për të krijuar kuptime? Shikoni, tash unë dhe t'ju përgjigjem si një semiolog. Definicionin bi semiologjinë dhe semiotikën u atë regova. Për ndryshe, semiotika definohet si shkencë interpretative mbi kognicionin dhe kuptimin. Etash, kur fleti për konceptualizimin e një romani, poezie, figure, stilistike, pikture e tjera, ne veçme i te i kalojmë fushat e semiotikës. Sot është i paqartë definicionin mbi hulumtimin kognitiv të kuptimit në semiotik, pikrisht për këtë arsye. Sepse, si që ndoshta dini edhe ju, interpretimi është objekt studimi i filozofisë, e jo i semiotikës. Dhe këtu ne ndajemi veç. Dhe jo rastisht kolegu im në Torino, Massimo Leone, në një punim, thotë, çka jemi ne me profesion? Jemi lingvist? Jemi psikolog? Apo jemi filozof? Edhe këtu bie në dyshim problemi i çështjes së interpretimit dhe mbi interpretimit, si që thotë Umberto Eco e bashkë me Richard Rotri, me filozofin e njëf, në vepërn e ti interpretacione e sovra interpretacione, interpretimi dhe mbi interpretimi. Jo rastisht e thotë këtë, për arsye se si definicion, pra si korniz teoretike, gjdo te i kalim i teorive të komunikimit, që nënkupton procese semiotike të ndryshme, quhet interpretim. Atëherë, cili është rezultati? Se një piktur, qdo kush për nesh mund të interpretojnë ndryshe, sepse teorit më veç më janë të i kaluar, qoftë horizontalisht, apo vertikalisht. Dhe jo rastisht, Edward Hirsch, në The Principles of Interpretation, shumë vjetë më parë, tha, në rast se interpretojmë gabim, ne jemi objekt i shkencave juridike. Në me thanë se interpretimi s'ka fundë. Shikni sot,
edhe politikanët që interpretojnë ligjet dhe kushtetutën ashtu siç duan. Janë objekt i trajtimeve shkencave juridike, sepse vetëm kështu mund të japim interpretimin e fundit, në asnjë mënyrë tjetër, se kemi shtrembruar kornizat e përmasave reale që trajton shkenca. Prandaj them unë, edhe në doktoraturën time në titull është Poetika e veprës së hapur, vepra e njoftur e Ecos më 1962, opera aperta, ku thotë indeterminizmi i veprës artistike, pa përcaktueshmëria. Prandaj çdo kush për nesh interpreton ndryshe. Jo rastisht e thot këtë. Ndërlidhet me pyetjen paraprake, këngët, pikturat, poezit, tekstet e ndryshme, narracionet, nëse pajtohemi, mendoj që janë komplekse semiotike. Se më herët e përmenda se tërë njohja jo një farë mënyrë është ndërtuar me këtë kompleksin semiotik duke filluar që nga alfabeti. Se kemi loje të ndryshme të alfabeteve në botë. Dhe më thënë, shkonja A për neve shkruhet ndryshe, për një popull tjetër shkruhet ndryshe e tjerë tjetër. Çdo popull e ka të kompleksitetin e tij semiotik, por që diku, kur të universalizohen, bashkohemi në ato kuptimësi. Dhe për pos dimensionit kognitiv, që përmendet edhe ju me herë, ato ngërthejnë një vete edhe dimensionin emocional, këtë katarzisin apo këtë dimensionin e estezit, estetik. Në këtë kontekst, a mund të orientohen dimensionit emocionalet, semiotikës, dhe ajo të shndërrohet në mekanizm të propagandës dhe kontrolit? Absolutisht po. Semiotika bashkë me semiologji. Në fillim kishte vetëm objekt. Kur them objekt, na mëson të desosyri dhe fillimisht përsi se cila është kundërthënja mes njënës anë të monedës dhe tjetërës. Dhe kaqë. Bashko është e forma dhe kuptimi që të sajëm një kuptim. Me paraqitjen e Aldizher Julien Greimas për Lituanie, një ndër themeluesit e revolucionit të tretë në semiotikë, kështu quhet, semiotika fitoi subjektin. Aldizher Julien Greimas, përveç objektit, kujtonte se të gjitha shenjat, veç asaj që motivohen, mund të lëvizin. Për shembull, njësoj si raporti mes Romeos dhe Julietës. Për shembull, njësoj si raporti i shumicës së protagonistëve që do të luante Hamleti. Edhe dashnor, edhe luftëtar, edhe princ, etjera, po edhe psikopat. Prandaj, kur u analizua raporti mes subjektit dhe objektit, por edhe subjektit dhe antisubjektit, që ishte një gjë elementare që dilte nga egzistencializmi moderni Edmund Husserlit dhe Martin Heideggerit, atëre Aldizher Julien Greimas, që ka vdekur 1991 bashkë me Jacques Fontanier, që sot i ka 90 vjeç, është akoma gjatë, shpikën një teori të re, që quhet The Semiotics of Passions, semiotika e pasioneve. Nën titulli ishte From the State of Affairs to the State of Feelings, nga gjendja aktuale në gjendjen emocionale. Unë aktualisht shumë e përdor këtë teori. Kjo do të thotë, si raportet të ndryshme shëndrojnë në pasione dhe në emocionalitetet të përstadishme. Semiotika pra këtu, jo vetëm që sheh raportin një mes një, si funksion kuptimor, por edhe shumësin e ti, multimodalitetin e ti. Dhe atë e që unë të faktit ishë Greimasin, modality in action, modaliteti në veprim. Pra në the, emocionaliteti ose esteticiteti i një vepre letrare mund të shihet nga syri një semiologu me qëllim të asaj që t'i nxjerrë si pasione të dukshme, pra si veprime aktanciale i që unë të Greimasin. Për shembul, magistratura ime është për Otelon dhe semiotikën e Otelos dhe Rigoletos. Njën është dram, tjetra është operë. Po unë kujtoj se Otelo ishte i zi dhe kishte kompleks. Po unë kujtoj se Rigoleto e lindë e shtrembët dhe ishte i kompleksun dhe ka një dukurit të njajshme. Po unë kujtoj se Rigoleto e donë të tepër vajzën e ti Gjildën dhe e humbi, ashtu si që donë të Otelo e shumë Dezdemonën dhe prandaj i humbi dhe bëri vetë vrasje. Këto e njajshmëri tipologjike në pasionet dhe emocionalitetet e tyre. Pra, si përfundim, semiotika këtu veç ndahet në dekompozohet në elementet e saj më të vogla, që janë faktikisht pasionet apo emocionet. Në rrasë një proces komunikativ ngellë në fushën e metakomunikimit, kjo dhe me thanë se ka një penges më brenda, por ne duhet të gjemë modalitetin, njësoj që kemi foljet modale, ndihmëse edhe në Shqipe dhe në Anglisht, dua që, dëshiroj që,
Po çka nëse Hamleti dëshironte që ndryshe të përfundonte vepra e tij? Çka nëse publiku priste që ndryshe? Këto janë raporte semiotike. Çka nëse Hamleti kishte kurfar raporti të duhur me Ofelien? Çka nëse raport e Hamleti kishte shumë inat apo shumë dashuronte nënën e tij e tjera e tjera. Mendoj se jam i qartë çka do të them. Të gjitha këto pra si përfundime dalin si pasione. Dhe aty grejmasi në fund, sidomos pasionit të xhelozisë i jep shumë rëndësi, sepse e dimë te Othelloja është raporti kryesor xhelozia dhe mallkimi pra te Rigoletoja i cili i mallkon obortarët të vet, pa në fund mallkimi apo e gjen vet Rigoleton dhe ai vdes në fund të operës, pra apo bën vet vrasje me një fjalë. Për ta lidhë këtë pyetje dhe pyetjen pas prake që vjen, ajo që më ka shtyr me bëkë këtë pyetje është një punim i imit që kam pas për Miloš Obiliqin apo Miloš Kopiliqin, se ka dy emra, i cili ka qenë një hero në betejën e Kosovës. Dhe në interpretime të ndryshme kanë vërejtë se një personazh i tillë, ka kësaj interpretime, nuk ka ekzistuar fare në betejën e Kosovës, dhe Sultan Murati mbytet nga një tog i ushtarëve hungarës, të cilët togu merr turrin dhe ashtu si tog e rrethojnë dhe godasin. Nuk e ka ekzistuar një personazh i tillë. Mirë po, interpretues, themi tash, të semiotikës, meren me këtë figurë të cilën kanë arrit, ta zhvillojnë, ta fabrikojnë, ta bëjnë tash nga pjesa, ku thamë personat që, më falë, objektet të pa ekzistueshëm fizikisht dhe kanë bërë një person, një objekt të ekzistueshëm fizikisht dhe të njëjtën kohë kanë arrit aq mirë ta zbukurën, sa që ai gjallë pasion sot. Nuk është një objekt i analizës kognitive, sa është një objekt i shpërthimit emocional. Po, edhe kjo në semiotik ka arsyen e shkencave të komunikimit, apo pak merë një diapazon më të gjerë këtu shkenca. Pse e them kështu? Sepse ku përfundon në ai interpretimi që e përmendëm parës? Përfundon në teorinë e manipulimit. Edhe sigurisht që është objekt studimi edhe i gazetarisë. Sepse njerëz të ndryshëm në shoqëri të ndryshme qëllimisht kanë tentuar që ta manipulojnë masën, dhe kjo është esenca e politikës për mendimin tim. Që të manipulohet masa edhe të bindet se kështu është si them unë, jo si thot ai tjetri. Kjo veçmarrë është manipulim. Dhe kjo ishte edhe për betejën e Kosovës, për shembull bitka në Kosovë, që thoshte Miloševiçi se ashtu është, ne kemi fituar, ata kanë humbur luftën. Mirë po, propaganda e tyre ishte që të kishte një qëllim tjetër, që të aneksoj një vend ku jetonin shqiptarët për shkak të X arsyeve që ishte kujtu ati se do t'i kishte i natë shqiptarët, etj. Kjo është një teori e thjeshtë e manipulimit. Edhe Umberto Eco. Atë kam pasur fuqishmë shkenca, mendoj keq përdorimin këtë rast. Mos harrojmë edhe emrin e Trandafilit, edhe Lavjersin e Foucault, Umberto Ecos. Në të gjithë e akuzoi në thojza Econ për një misticizëm. Jo, Ecoja nuk kishte misticizëm. Ecoja kishte storje të dokumentuara dhe të pa dokumentuara. Ishte mes realitetit dhe imaginatës. Nuk ishte vërtet krejtësisht ren ajo se në atë kishën në katedralen që e përshkruan të emri Trandafilit, se me të vërtet vdisnin njerëzit njeni me tjetë. Jo, e vërtet ishte që kishte një libër të tilë, kaq të shenjtë, vetëm disa njerëz që mund të shihnin. Tjetra ishte manipulim, ishte storia, rëfimi, mes Atsos dhe Viljamit, që e kjedim edhe filmin me Sean Connery in the Name of the Rose, që fitoj edhe shpërblime, apo kjo ishte shkaku. Problemi i naracionit i rëfyeshmëris që është një shkencë të tërë. E kemi në dy libra, pra teoretike të njoftura të Umberto Ecos, roli i lexuesit dhe gjashtë udhëtime në përpyjet narrative, të botua më 1994. Nëse nuk jam gabim, ju e përmendët doktoraturën e Umberto Ecos, më duket se e ka për estetikën e mesjetës ose të këtë rast të Thomas Aquinit. Me gjitha të më kam lexuar edhe veprën e ti që kishte korrespondencën apo debatin publik me Priftin që për fatë emrës më kujtohet për momentin, dhe Umberto Eco nuk ishte njëri besimtar. Kishte qenë dikur, si pas flasë se qka shkrua naj, nuk i dim për mbajtje subjektit të ti, po beson të në njëri jonë. Me gjithatë, në librat e ti, me gjithë ka kohë që presë këtë pytje t'ja shtroj dikujtë, më duke se Eco, në të gjithë librat e ti, një farë mënyre ka një loj misioni të ngarkuar se mesjeta nuk ishte e erët aqësa ne e paraqesim. Do të mundohem të shpjegoj pse. Apo? Nëse bazohemi në semiotikë, ajo që anglisht që e semiotikës proper,
pra Percy e këto tjerët, bashkë semiotik e pastër, ka filluar trajtimi ontologjik në filosofi. Kjo do thotë çështja e qenies. Një me një. Grejmasi e filloi atë epistemologjik, apo hipotetik. Kjo ishte më vonë. Nëse lexoni John Dillin, që vdiq tashmë në 2017, është shumë interesant, sepse John Dilly shkron një libër që quhet Pure Objective Reality, realiteti i pastër objektiv. Esenca e këtij libri çka është? Se realitet të pastër objektiv nuk ka. Ne të gjithë jemi subjektiv. Vetëm organizmat të tjerë të gjallë mund ta kenë atë që e quna i gjermanisht Innenwelt, në botën e mbrenshme, ne të gjithë e kemi atë të jashtme. Tash të kthehem te Umberto Eco. Pse tha kështu, për mesjetën apo për periudhën para asaj? Mum duket, ashtu e kam një përshtypje sikur se na e pat mesazh. Nëse e lexon emrin e Trëndafirit dhe Lavjesin e Foucault me kujdes. Për Umberto Eco, mesjeta dhe periudha para asaj ishte një rrenë e madhe politike. Sepse inkuizicioni fetar u krijua vetëm e vetëm për të manipuluar popullin. Edhe këta i thot haftas. Sepse manipulonte popullin, sepse deshte të krijonte një kisha të jetë mbi të gjitha, një regjim politik. Po këtë e thot në kaq mënyrë perfide, sa që thot edhe ato pasuri që kanë ekzistuar në atë kohë neglizhoheshin. Prandaj emri Trëndafirit nxjerr diçka librin, nxjerr një sekret aty, një enigmë, dhe detyra e çdo semiotike është që të zbulojë enigmat. Kjo është detyra jonë më e rëndë. Kërkojmë kuptimin e jetës. Tanë jetën e kërkojmë kuptimin e jetës. Prandaj quhet një shkencë kognitive mbi kuptimin, që unë deri në fund nuk pajtohem me këtë definicionin. Pra, ky lloj subjektivizimi hapi rrugën e manipulimit. Edhe Ecoja në të vërtetë me bindje politike ishte eurokomunist. Edhe këtë duhet ta themi haftës, duke i pas për aty, tash doli postmortem libri i tij, botimeve të tij në gazetën L'Espresso, akoma nuk e kam lexu deri në fund, e bleva originalin në italisht, po e kam edhe në shqip për kthimin. Do me thanë, qka do të thot me një fjallë demokrat? Do të thot se enigmat, sekretet e mbi popullimit me anë të teorive të konspiracionit janë akoma aktuale. Ai këto deshit i nxjerri në pahë. Pavarësisht asaj që thesari civilizuese dhe kulturor i popujve pre mesjetës e deri më sot, kishte shumë më tepër vlera se sa këto që kanë sot. Ishte pra një kontradikt mes regjimeve politike dhe prodhimtarisë kulturore dhe civilizuese që vetë populli e nxjerrta. Gjërsa po flitni më ngjallët kështu një pamje të romanit, megjithëse ka kohë vite që e kam lexuar atë roman, po me sa di në fund abacia digjet në roman dhe e tërë çështja e romanit priftërinjit vdisnin nga që e kapni në dorë librin komika Aristotelit, nëse më kujtohet sakt. Dhe po ashtu, si detaj, këtu Umberto Eco nga dërgon mesajin se këto kisha të erta, këto abaci, heroitën traditën e vjetër antike, filozofisë greke, po ashtu përmende dhe fjallorin e medicinës, apo kanunin e i bënsinës, apo si që prifrit në atë kohë i thëshin muslimave të pabeset i dhe tjerë, po të gjitha këto rrëshin me gjithat në kishë. Edhe tërë kjo periudhë dhe erët, arriti prapë e prapë, ta ruaja tradit që e ndriti, po them në thojza, e ndriti më pasë. Kjo e përdëftor faktikisht këtë tes që e thashtë, për posë thesarit pra që kishte, pa marësisht për predikimeve fetare e tjera e tjera, a i thoshte se kjo periudhë faktikisht do të t'i shkatronte këto civilizime. Po e thoshte në mënyrë shumë perfide, do me thanë se shkrunte prozë narrative, ku shumica e kësa ishte fikcion për posë realitetit. Por Umberto Ecoja për ndryshe, Baudolino nëse i keni lecu, njifet për futjen e dokumenteve historike reale në prozë fiktive. Dhe kjo është inovacioni i ti. Gjdo italian që i kam pyetur në Itali, a, unë nuk e lezohem, Umberto Eco, në shumë i randë për mu. Po është i randë se kishte dokumente originale në latinishtë, në greqishtë, në vjetër. Do në të t'inxjerë në pah, fëllicirat e kësaj bote, me një fjallë. Mirë po, në një mënyrë tjetër, nga dora e një profesori, jo nga dora e një protestusi politikani, apo në gjyrimeve të ndryshme politike, etjera. Umberto Eco, pak ma herë të përmendëm këtë konceptin e objekteve egzistuas dhe jo egzistuas, dhe si që të të gjonë në gjonë angleze fluctuation, kjo që bëgjë vendosje atyre, dhe më thanë, në vend të atyre që vërtet egzistojnë, vendosim ata që nuk egzistojnë. Ose e merë një rast, kështu thotë, shumë njerëz në botë besojnë se Ana Karenina ka qenë personazh i vërtet.
dhe thotë shumë turistë përpiqen të gjejnë vendin, se ku ka bërë vetvrasja Anna Karenina. Thonë, gjuha e fuqishme e narracionit dhe këtë rast e simbolit ka shku aq lart sa që e ka shëndru një person nga një person i vërtet, një person realisht i vërtet, po jo fizikisht i qenjësishëm, dhe realisht bazuar sa dha i referohet i Bënsinës ose Akuinit për çështën e ekzistencës së objekteve në mënyrë konkrete dhe abstrakte, por ai në bazë të kësaj teorie nxjerr një detaj ku për shembull janë bërë statistika në botë ku shumë më tepër njerëz besojnë, do të thonë në bazë të statistikave, se Anna Karenina është një personazh i vërtet, kurse Barack Obama është një personazh fiktiv. Dhe në bazë të kësaj ai thotë se semiotika apo çështja e këtij kompleksiteti neve na dërgon deri në atë shkallë sa që mund të vi dita ku ne mund besojmë tërësisht vetëm në objekte të cilat ekzistojnë në mënyrë ideore, por jo edhe konkrete. A është semiotika shkenca e cila e fshin këtë vi në mes realitetit dhe fiksionalitetit? Deri dikund po. Nuk mund të them se bash semiotika, sepse semiotika mes tjera është trajton edhe konteksti sociale reale. Të gjithat ne i quajmë sot reale në thojza. Se janë reale është një pikpyetje e madhe. Përmenda dhe John Dillin parës. A i thot, për njeriu thot në semiotic animal, kafsha semiotike. Do me thamë, fillon prej nivelit biologik të trajtivat të tjil, edhe genetika dhe shkon pasaj më të tjil tek proceset e subjektivizimit. Se njeriu është ka qenje komplekse sa që nuk mund të trajtojmë dhe i në fund. E para, e dyta, zhvendosja e objekteve apo reale me ide, vjen edhe prej teorisë Umberto Eco's mes tjerave. Në 1968, a i botoi la struktura asente, struktura mungesore është e përkëtyr nga Naime Gjakova dhe Fitore Beci në Kosovë dhe Shqipë. A i thotë kështu, po të shof një lule, u mund t'i paramendoj të gjitha lule tjera që mungojnë. Është definicion i famshëm i Umberto Eco's. Pse e thotë kështu? A është një dukuri reale, apo është irreale, është irrelevante për semiotikën, relevant është kuptimi. Qoftë, a ka ekzistuar realisht Anna Karenina, apo jo, a ka ekzistuar realisht Hamleti, apo në një personazh tjetër realishtit, është irrelevante, është relevante çka fiton, çfarë feedbacku, çfarë informate rikthyese fiton publiku prej kësaj. Problemi pse është i potencuar kjo, është sa i vetë në veprat e ti bazohet në situata reale. Për shembull, te vepra e tij teoretike se i Basexhati në i Boski narrativi që pata fat në vitin 1997 ta përkthej edhe shtip, gjashtë udhëtimin e përpyet narrative, ai ka një kapitull ku e quan rasti i çuditshëm i rrugës Servandoni. Il caso strano della via Servandoni është italisht. Trajton një vepër të Aleksandër Dumas dhe të tjerëve shkrimtarë të njohur të asaj kohe, ku thotë se jo vetëm që ka shtrembruar historinë reale të Parisit të asaj kohe, edhe kartografinë reale, i merë të gjitha hartat që kanë ekzistuar në vitin 1700 edhe në vitin 1800 në Francën e asaj kohe, po thotë, këtu është realiteti, këtu është fiktiviteti. I dalon këto të dyja. Sepse për Umberto Eco, shumë ishte rëndësishme ku është burimi i inspirimit të autorit. Prandaj edhe bën fjalë për personifikimin dhe identifikimin me personazh. Sepse tenton të shpjegoj, a ka një rëfim real, apo rëfimi është isajuar. Semiotika nuk e cakton kufirin mes reales dhe irreales, por i trajton të dyat. Por semiotika trajton një raport mes të dyave. Që duhet të nxjerë një kuptim. Qoftë ky kuptim i njohshëm, apo qoftë ky kuptim i real, të cilin ne mund vetëm ta paramendojmë e kurse si ta prekim. Edhe për këtë mund të tregoj shumë shembuj të cilat merren edhe nga rastet reale në jetën tonë sociale. Pra si përfundim, meremi me kuptimin. Cila është ideja që ne mund të nxjerrim prej kësaj? Cila është rëndësia e leximit të veprave të Eco's? Për një lexues të thjeshtë, por edhe për studentët të cilët merren me studim. Është shumë kashme. E para e punës të lexosh një roman të Umberto Eco's është sikur të lexosh një histori të një civilizimi të tij. Jo vetëm që ke fakte historike, të cilat janë siç thash përpara krejtësisht reale, por ke edhe zhvillimin e imagjinatës së tij. Edhe këtë e shohim edhe tek Emri i Trëndafilit, edhe tek Lavjersi Foucault, edhe tek Baudolina, edhe tek
tash më kujtoj të mam titullit e me mbretreshën Loana, të cilat pra, ku në fillimi është si kur ka qenë bashkë me familjën e vetë, vetë Umberto Eco e në gjumë, pasaj zgjohet nga ana e një psikiatrit, edhe rëfen qka ka në memorim, pra të po të doni keni edhe atë fantazit të tilë në thojzat autorit që fletë edhe për përjetimet personale, po pastaj edhe për civilizimet e ndryshme. Për mu, tek Umberto Eco ju njohtojeni me aftësin imaginative të një autori, me sajimin e një raporti unik që e ka vetëm arti, unë them ne dalojemi për veprave artistike, sepse veprat artistike janë unike. Pra ndaj kanë estetikë. Dhe sot mos harojmë raporti estetikës ma pëhidhet poshtë. Sepse çdo gjë mund të ketë estetikë. Apo çdo kush mund të krijojë art nëse dikuj tjetër i pëlqen. Pa pasur parasysh kornizat teoretike të cilat ekzistojnë. Pra ndaj them, e mëson një histori të tërë. Mos harojmë që Umberto Eco bashkë me Noam Chomsky dhe shumë të tjerë kanë qenë shenja e civilizimit të epokave më të reja të shekullit 20. Baza e tij është Thomas Aquini, por jo vetëm. Mos harojmë Immanuel Kantin, që është krejtësisht bashkohor, sepse kategoritë idealistike të semiotikës pikrisht bazohet tek Immanuel Kanti. Në kohën kur u thyet dualiteti në semiotikë, siç ishte deri tek post-periuda e post-strukturalizmit, atëherë filloi shumësia e trajtimit të fenomenave. Nëse keni lexu përkthimin e Sosyrit, jo rastisht akademik Recep Ismaili ka shkruar në titullin Shumësia e tekstit. Kjo është porosia e semiotikës. Kjo është porosia edhe e veprave të Umberto Ecos. Prandaj, masës së gjerë të popullit i duket i vështirë. Nuk është i vështirë, sepse për të lexuar Umberto Ecos duhet çdo gjë, çdo kapitull, çdo rresht të lexohet veçmas. Në çdo rresht të tij keni metaforën, i referohet dikujt, sepse semiotika bazohet në teorinë e referimit. Edhe në veprat narrative, Umberto Eco është semiolog. Në çdo rresht të tillë, në çdo sajim të tillë imaginativ, ju zbuloni teorinë e shenjave të Umberto Eco. Dhe kjo nuk është këtu rastisht. Ai vetë thotë, është normale që një autor prej një vepre në tjetër të përsëritet, sepse zhvillohet, qoftë kjo narrative apo teoretike. Ai po ashtu diskuton edhe saktësinë e interpretimit të historisë. Njëherë pyetën kur kanë tentuar, a ishë kur kanë bërë filmin, emri Drëndafilit, gjërësa po zhvilloj debati duke ecur në mes priftit franceskan dhe një abatit në abatësia aty, me të kryer muhabeti, sepse regjisori lëviz e lexon në këmbë, dhe të kryer muhabeti, ta mam vjen të kthesa. Dhe pysë në Umberto Econ, e ke si ke ditur, ose si ke mund t'ja qëllosh, dhe me të kryer muhabetin, të kthesa, do më të kthina lakon njëri nga bashkëbisedusit. Po thot duke shkruar dhe vetë i kam ecur hapat. ka bërë 10 hapa me të kryer muhabeti, e ka bërë pika. Aq ka qenë preciz në sigurisht. Përshkrimin apo saktësinë. Hartat topografike dhe urbanistike të Parisit, po edhe të emri Trëndafilit ka qenë e njëjta. Saktësi të dokumentuar ka. Sajimi fiktiv është për aq sa për të treguar porosit në i popullatës e gjerë. A i ka qenë si dhe gjdo autorit tjerë, kër i jep mesajin popullatës e gjerë, apo këj mesaj dhe diri dikut jetë objektiv i autorit, se përndrysh është i pakuptushën për lexuesi, atëherë, thot, këtu kam sajuar unë, që të tregoj se kjo fas ka qenë manipulim, ama tjetër është realitet, pra që të dyja janë në kombinim. Pra ne ka një saktësi të pa shmangshme, bile deklarata e ti se e fundit në vitin 2015 për fatë të keqë, kër nuk pata mundësi të shkoj në Universitetin e Milanos, kër e mori për herë të 29 titullin doktor honoris causa, dhe me thënë 29 herë doktori shkencave, tha se interneti ka krijuar 1 miliard idiotësh. Jo, rastisht ata këtë, që është realitet. Sepse bën një koncept të metakomunikimit në vend të komunikimit real. E tha ku është sajimi i manipulimit e internetit nga aspekti apo nga aspekti komunikativ i fjales. Por edhe tek raportit filozofike gjithashtu. A i kritikon të trendet materiat të semiotikës që ranë në nivelin epistemologik. Sepse këtu faktikisht ne semiologët detyrohemi të meremi me gjithçka. Kjo do me thanë edhe me interpretim. Ndryshojmë kuptimin, që nuk është e drejtë për një kornizë të drejtë të teorisë semiotike. Një pyetje të fundit, me që unë pak kam përcjellur themi historinë e shqiptarëve të cilët janë në studimet e semiotikës, kontrastet e semiologjisë, ku janë shqiptarët
dhe semiotika. Edhe pse me semiologji, pra, për që shemi marë. Pak shumë më vjen keq që them kështu. Nëse ju nuk jeni ndër të parë, është mirë, pak më aktivisht me këtë çështje. Për fat të keq po, kam qenë i vetmi. Tash po marr vesh, në Shqipëri po, është profesoresha Dhurata Shehri, për të cilën kam shumë respekt. Ka bërë një përkthye, një përkthim shumë të mirë, të mrekullueshëm të profesor doktor Gianfranco Marones, një ndër bashkëpunëtorët e Umberto Ecos nga Universiteti Palermos, i cili merret me semiotikën e ushqimit. I korpi sociali quhet libri, është i përkthyer si trupat social. Për shembull, çdo herë ne kemi vështirësi me terminet, me terminologjinë e grejmasit, sepse nuk ekziston në shqip. Nuk ka standard, për shembull, për të thënë tenzitiviteti në shqip do ta thuash ndryshe, apo për të thënë raport aktancial etj. Etj. Dhurata Shehri në fakt i ka shpik në gjuhë standarde këto termine. Edhe kjo më pëlqen shumë sepse është përkthim i mrekullueshëm dhe i ka sti në fusnota. Edhe ky termin e kam sajuar sepse nuk ekziston në shqip, por duhet të përdoret në këtë mënyrë. Dhe kjo është kërcisht në rregull. Sepse detyra një përkthyesje e një shkencëtare është të prodhoj gjuhë. Se ne shpesh ftojmë mësoni me gjuhë huaja që të lexojmë. Jo, ne duhet të prodhojmë gjuhë të përkthyer. Edhe Adrian Klosi dikur ka qenë, Mark Marku bashkëshorti i Dhurata Shehrit dhe ka, jemi shumë pak veta, do me thanë, mund të lavdrojmë se, si që i them unë profesori im në Thojza nga Universiteti Helsinkit, profesor doktor Eero Tarasti, që aktualisht është njëndër semiologët dhe muzikologët më të mirë në botë, bashkë këthe me Lusi, shoqatës botërore të semiologëve, bashkë me Umberto Eco, ishte para tre mujve në Tiran, dhe libri i ti, semiotika e muzikës, u përkëtyri në Shqip, dhe para thënjën, e ka shkruar pikrisht Dhurata Shehri, kurse përkthimin e ka bërë profesor Sokol Shupo, muzikolog nga Tirana. Mirë, profesor, ne erdhëm edhe në fund të një emisioni, edhe pse shkoi rrjedhshëm dhe shpejt. Uroj që t'ju kemi edhe në emisione të tjera, ndoshta edhe me tema pak më specifike, sa i përket fushës së semiotikës ose semiologjisë. Faleminderit shumë dhe juve ju uroj që të vazhdoni me këto emisione, sepse mendoj që ende në këto shoqëri ekzistojnë njerëz të cilët janë në thojza të urët për të lexuar dhe për shkencë. Natyrisht kjo nuk na jep ndonjë të mirë materiale momentale, por na jep diçka e cila vlen kurdoherë dhe e cila asnjëherë pra nuk shuhet, por është në mënyrë permanente në zhvillim tradicional gjenerat mbas gjenerate. Dhe kjo është ajo që e bën një popull të jetë si të jetë. Kjo është ajo fundi-fundit që na identifikon. Sepse të flasësh për çështjen e identitetit sot është një problem shumë shumë serioz. Unë kam një punë që u botu, një punim që u botuar në Tiranë për karakterin semiotik të identitetit të shqiptarëve. Dhe këtu gërthehet edhe tradita dhe gjithçka. Që të krijosh një traditë duhet të kaluar gjenerata e gjenerata. Ne faktikisht me epokën e re të digitalizimit, siç thosht edhe Marshall McLuhan, gradualisht këtë traditë për fat të keq po e humbim. Dhe ky përfitim bëhet vetëm në rase i rekemi ati loj të mësimit të shkencës në mënyrë tradicionale. Umberto Ecoja ta përfundoj me këtë para vdekjes tha. Një gabim kam bërë në jetë, që kujtova se është më mirë të mos jetë semiotika disiplina akademike. Ndryshoni, pa e kam gabim. E të dytën e tha, mos lexoni libra online. Merë një librin edhe në gjithë një fletore, si shkeni mësuar dikur. Edhe e treta, në fond tha, të gjithë nuk mund të jeni general. Do me thanë, në shkencë bëheni të njohur mbas shumë vjetësh. Shkenca këtë e kërkon. Sigurisht që akademikët askur sot nuk i trajton edhe jemi të fundit në këtë shoqëri për fat të keq. Por vjen koha kur pra edhe vlen, ndoshta edhe mbas vdekjes, kontributi jon dikur, ndoshta edhe gjeneratat e ashme do t'a lexojnë. Edhe për ne kjo natyrisht që është një kënaqësi. Ju faleminderit shumë. Shikues të nderuar, nuk besoj se mund të përmbyllet një emision më mirë se sa me tri këshillat e Umberto Ecos. Pra, të përpiqemi të shkruajmë dhe t'i dërgojmë mesazh ardhmërisë dhe mos të mbetemi në histori. Ju faleminderit, mirëmbëçit. Ju ftoj të ndjekni akoma televizionin Shenja. Natën e mirë dhe miru pafshim.